Pasioni për futbolin nuk një mosh. Këtë e tregoj mjaft mirë zëvendës presidenti Surinami dhe një konsisht ish luftëtar Roni Brunswijk që në moshën 60 vjeqare zbriti në fushën e gjelbër. Dhe nuk bëhet fjalë për një ndeshje miqësore, por për një sfidë zyrtare, pasi ai u aktivizua në sfidën e parë të 1/8-ave të finaleve të CONCACAF League të skuadrës Inter Mongotapo, klub ku ai ka rolin e presidentit dhe njëkohësisht është edhe pronari i tij me Olimpia nga Hondurasi. Brunswijk u shfaq në fushën e lojës me fanelën me numrin 61 që përkon me vitin e tij të lindjes 1961, madje kishte edhe shiritin e kapitenit. Ai luajti për 54 minuta në këtë ndeshje që skuadra e tij zhvilloi në shtëpi dhe që u humbi me rezultatin e thellë 6-0. Zëvendës presidenti Surinami që luan rregullisht futboll me skuadrën e tij, u aktivizua në repartin e sulmit për krah Damian Brunswijk me numrin 10 që është edhe antari i familjes së tij. Ai bëhet futbollisti më i vjetër në moshë që luan ndeshje ndërkombëtare futbolli në historinë e klubit. Dikur është e rushtrie, Brunswijk në vitet e 80 u bë lider i rebelëve kundër diktatorit Desi Bouterse. Ai është një biznesmen i pasur, por me një të kaluar problematike, pasi ka qenë i dënuar për trafik droge me 8 vjet burg në 1999 nga drejtësia holandeze dhe me 10 vjet burg nga drejtësia franceze, por Surinami nuk lejon ekstradimin. Brunswijk nuk do të luajë në ndeshjen e kthimit në Honduras për të mos e vënë skuadrën në rrezik për shkak të problemeve të tij me drejtësinë.